Përshëndetje të nderuar miq të emisionit Avantazh. Jemi përsëri sot së bashku këtë mbrëmjet shtune për të diskutuar rreth një teme që ne e kemi përzgjedhur për ju. Çfarë është algoritmi simbolik? Shpesh ne përballemi me disa kuriozitete, me disa fakte të çuditshme që ndodhin rreth jetës sonde duke mos ditur të japim përgjigje disa gjërave apo disa fenomeneve që ndodhin apo duke mos ditur se si t'i shpjegojmë apo si t'i sqarojmë disa fenomene. Shpesh rrim si të hutuar në një farë mënyre, në qoftë se mund të shprehemi kështu, dhe nuk dim se nga të dalim dhe si të japim drejtim disa gjërave. Por, ne sot në studio kemi ftuar doktor Kastriot Mëlyshin, në një bizedë të lirë, mirë se erdhe doktor. Mirë se u gjeta. Dhe do të flasim pikërisht për algoritmin simbolik. Çfarë na mëson dhe si na orienton algoritmi simbolik për të kuptuar, për të patur një botëkuptim më të gjerë rreth shumë fakteve, fenomeneve, si të kapim gjërat më shpejt, dhe çfarë duhet të dim rreth algoritmit simbolik, rreth për këtë fakt, Petrozhej, i madhi Petrozhej, i cili shumë pak njihet në botën shqiptare, ka bërë një studim të gjithë, të tërë, gjatë gjithë jetës tij, ja ka përkushtuar këtyre studimeve për të shpjeguar algoritmin simbolik. Ne kemi fatin të kemi sot në studio doktor Kastriotin, i cili ishte një nga ndjekësit e të madhit Petrozhej, them të madhit, sepse pa dyshim që për ata që e njohin nga afër, është një nga gjenit e shqiptarizmës, i cili është ndarë jeta vetëm disa vite më përpara. Mirë mbrëma dhe mirë se erdhe, zoti Mëlyshi. Mirë mbrëma, mirë se gjeta. Atëre, mund të na sjaroni diçka rreth algoritmit simbolik dhe pastaj në një këtë bisedë të lirë do të flasim lirshëm edhe mbi librin tuaj që ju keni botuar në lidhje me takimet që keni patur me Petrozhejin rreth mistikave që ai ka shpjeguar dhe ka shkruar në për libra të tij që për fat keq ende nuk gjenden në për bibliotekat tona për të kuptuar edhe për të studiuar diçka më tepër, por edhe diçka më shumë se si ne mundemi të kuptojmë këto libra, këto shkrime të madhit Petrozhej, libra të cilat çdo shqiptar duhet i lexoj për të kuptuar edhe më tepër. Dhe si duhet i kuptojmë ne këto? E diun se çdo thon për mua. Erudit i madh, njohës i gjuhëve, përkthyes i mrekullueshëm, etjera etjera. Por algoritmin simbolik kurkush nuk do ta përmendi. Dhe kjo është për mua do jetë varrosje për së dyti. Këto ishin fjalët e fundit, të cilat më janë fiksuar në memorie. Dhe gjatë gjithë kësaj kohë, që u bë 7 vjetë ndoshta që ka dekur, por edhe më shumë, që kur këto fjalë mi ka thënë, para 10-12 vjetësh, janë fiksuar të kunë dhe unë gjatë gjithë kësaj kohë pres. Çfarë pres? Pres që shumë nga dishepujt e ti, ose pretendent për të qënë dishepuj, ndjekësit e ti, sepse Petro ka pas një mëri, do më thënë një ushtëri të tërë, që shkonin, merë një mësime, e ndishtin, e pëlqenin, e reklamojnë, tjera, tjera, pra që sot që u ndishepuj, pres që dikush të dalë dhe ta përmënd algoritmi. Me qënë se vjen një kohë që nuk i mban dot për vete dhe duhen nxjerë, pra edhe një si plotësim amaneti, unë kam filluar tani ta nxjerë pak nga pak. Ç'është algoritmi? Si funksionon e i e tjerë. Dhe në pak fjalë, a i vete ka quajtur që kjo është gjuha e Zotit dhe mënyra se si mendon Zotit. Me më shumë fjalë, thotë që është një artikulim logik i gjithë mendimit mistik. Pra mendimit vjetër paranormal, para këti mendimit racional me cilin ne veprojmë. Pra, algoritmi simbolik nuk ka të bëj fare me shkencën. Dikush mund të quaj shkencë madhe. Aje është për te shkencës. Meret me mendimin mistik. Pra, është me botëkuptimin e... Botëkuptimin krejt të lashtë dhe të pa diferencuar, të pa racionuar. Nuk është logik normale, shkak pasoj e tjera tjera. Aje përfajsohet nga një grup simbolesh që nuk janë tjetër vetëm se arketipe, ose ideograma. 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 Të cilat nuk është se i kemi caktuar ne. Ato na vinë nga subkoshjenti.
krejtësisht nga inkonshienti. Dhe janë të papërcaktuara. Simbolet nuk janë koncepte. Konceptet që ne përdorim sepse gjithë shkenca dhe mendimi ynë shkencor, racional, mendimi ynë normal, krijohet në bazë të koncepteve. Pra ne flasim me koncepte. E gjithë shkenca flet me koncept. Koncepti që vjen nga italishtja, koncepire, dhe më thënë, me kap. A i kryohet me përjashtim dhe me cak. A i të jep një gjithë përcaktuar, koncepti karikës, tavolinës, i kësaj studio e këtë dhjo. Pra vë kufi, koncepti kufizon. Kurse simboli shëm kufit, i shëm muret, simboli është plurivalent, kur e thonë. Të më thënë, jep është shumë kuptimor, pra shumë konceptual. Çdo simbol ka rrezën e vet semantike ose konceptuale. Po, ne... ose kuptimore. Po. Pra kuptimi vjen mbas simbolit. Pra simboli pjell kuptim, po nuk pjell një kuptim, sa ashtu do ishte edhe vet koncept. Ai pjell shumë kuptime. Të gjitha kuptimet i drejtohen simbolit, si nën ose si origjinë. Dhe prej ti dalin. Por në momentin që ata, si biri që ndajet nga ati dhe kryon principatën e vetë, si të thuash, në momentin që ata dalin nga simboli, kryojnë atë domenin e vetë, dhe gjdo koncept kryon edhe degët e shkencës e tjere, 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 pra të gjithë si një reze semantike, dhe e mohojnë, e harrojnë nga dollën. Këtë certifikat nga ata ka ndalë, originën, e jep simboli. Aje e ruan. Po ku është simboli? Simboli është kudo. Sa simboli kemi plot. Nuk mund të vënë një numër. Petro, për kolaj lëk, si të tu ashtë të punës ti, i ka ndar simbolet në dy. Pra, në dy fusha, ose në formë dikotonie. Simbolet e esencës, që i shkruan me E, dhe simbolet e formës. Me F. Me F. Po. E janë F. Qëfar janë ato të S? Kupton? Ato janë të papërcaktuara. Pra, kanë të bëjnë me një bot tjetër, me botën paranormale. Pra, me Zotin vetë. Pra, bota e Zotit, si pas Petruzit, është një bot paranormale, a? Ndaj disa njërës janë gjeni, i quajnë dhe të qmëndur, i quajnë dhe marë, por në fakt, ajo është bota paranormale e futjes në shina dhe në brazat e vërteta të Zotit. Po nuk u qmënde, po? Nuk e kupton Zotin, bile sot asho flitet edhe për fizikën kuantike. Kush thot ose pretendon se e një fizikën kuantike dhe nuk është qmëndur, a i nga gjenjen. Ose thot kush e ka takuar Zotin në ato historitë e vjetra biblike e tjera dhe nuk është çmendur ose nuk ka vdekur, ai prap gënjen. Pra, Zoti takon një botë tjetër, por jo se ai nuk është prezent në botën tonë. Po pra. Dhe këtu Petro kalon në ato formulat e tija, që thot eja e pranon fën. Fëja e ka përjashtuar e. Fëja është gjithë bota jonë. Bota racionale, bota e formës, e koncepteve. Pra koncepti... Sa bukur që sqaron. Pra koncepti e përjashton simbolin. Me simbolin të themi është Zoti, pari ishte fjalla, ose Zoti e tjere, nga jo dhe prej saj u bë gjithë qka. Por jo se e bëri Zoti. Zoti nuk bën gjithë. A ishte plot. Është gjithë shka. Simboli nuk bën asgjë, por është. Dhe për faktin që ajo është, gjithë shka bëhet. Kupton, gjithë shka është rrjedhoj e faktit që ajo është. Dhe është në qëndër të çdo koncepti. Pra, që ta kuptojmë pak më drejt për drejt. Ka shumë fetë të cilat predikojnë që Zoti im, Zoti ynë, Zoti atyre, por në fakt, Zoti ndodhet brënda nesh. Zoti është gjithve. Është ndodhet brënda çdo njeriu dhe varet se sa i zgjuar, sa i ka sy të hapur ai të kuptoj veten e tij, të kuptoj Zotin, apo jo? E thot edhe në Kur'an. Edhe Kur'ani e thot se kemi musliman plot. Po. E thot Muhamedi thot.
Kur jo të njih një vetën, do njif një Zotin. Do njif një Zotin. Pra kur njif njohje dhe një, është njëjta fjalë. Njeri njih vetën. Dhe, po, jo, po edhe ka të bëj me njëshin, pra me një hësimin. Pra kur ti një hësohesh me vetën, sepse njerëzit janë diabolik, unë edhe vetja thotë, edhe mëndja jonë është diabolike. Nuk punon ndryshe mëndja pa diabolizm. Pra në një farë mënyre, ne jemi djalli, mëndja jonë, e cila u kriju nga modha Adamit e tjera, kur ata kaluan nga njohja, nga njëshin, nga njeriu, kupton, tek dija, ju hapën sytë, pa. Për të parë, për çfarë pa ndryshimin, pra dalluan. Djalli është dallim. Qofse ti dallon, diferencon, qofse diferencon, diskriminon. Që ose diskriminon, ke kontradikt, ke luft. Kjo është djallin. Dallimi. Po Zotin nuk e dallon, asë mirë, asë keqë. Quen një. Ta shi të kalujem të algoritmi, pa, se sikur duhet të shpjegojmë qik. O zjeru hangë shumë. Po ja vlen të rritë gjoni. Po letë kalujem më konkretisht të kë simbole dhe të kë algoritmi simbolik. Qëfar është? Algoritmi simbolik është një grupë simbolesh, ose arketipesh, që thamë, ideogramash, i cili ka renditjen e vetë, prandaj quhet algoritëm. Për letësi, Petro i ka ndarë në kodin e... Po, mund nga të regosh tabelën regjia? Pra, po. Aty lartë janë shkrojtur, do më thërë. Eja dhe fëja. Eja është rrethi i plotë. Po. Dhe eja, vetëm atë ka, rrethin e plotë, i cili është hiqi. Është bosh, të më dhe. Është bosh, është hiqi. Por hiqi është edhe infiniti. Dhe i kemi shkojtë. Qëfar ka eja? Eja ka rrezën e vetë semantike. E tëra. Liria, infiniti, pastërtia, hiqi, i ploti, që dush, zoti mund të shkojtë. Fryma. Po. Kupton? E të gjitha këto janë koncepte që dalin nga simboli es. Nga hiqi. Por, këto, të gjitha këto janë e njëjta fjalë në esencën e tyre. Pavarësisht se ato japin kuptime të ndryshme, për shkak liria është krejt ndryshe nga infiniti, si kuptim, po? Si koncept. Infiniti nga pastërtia, atëherë, se këtë i delojë fjalë pastore, ku ta di unë. Por, në rënjën e tyre janë të bashkë rënjshme, sepse i përgjigjen të njëjtit simbol, dhe dalin prej të njëjtit simbol. Këtu pasaj do kalojmë tek motivimet e fjalës. Sot për shumë bëhet etimologjia e fjalëve këtë adion, dhe nga që nuk arrin të shkojnë tek simboli, shumë gjuhëtar merren vetëm me fjalë formimin dhe konceptin, dhe e nxjerrin vjetërsin e gjuhës dhe të fjalëve nga konceptet. Në fakt, ajo është gjysma e punës. Në etimologjinë e re që ka bërë Petro Zhej, ai e përjashton fare konceptin. Kuptimi i fjalëve në etimologjinë e re nuk ka asnjë vlerë. Pse? Sepse ja ku e ke, pastërti infinit. Kanë kuptimet ndryshme, këto të pengojnë. Atëhere, për të marrë vërse, nga dalin këto, po? A i kalon një kuptim më të thellë, underground, do më thonë tek simboli. Simboli është kuptimi më i thellë, i çdo gjëje. Dhe është i pa përcaktuar. Përcaktimi del, kur fillon kuptimi. Kuptimi ndan, koncepti ndan, simboli unifikon. Shë të kalojmë tek formulat. Po? Si filloi bota? Bota filloi me mohim. Kush u mohua? Zoti. Pra në qopë se ky simbol përfaqëson Zotin, frymën, dhe për këtë bijem dakord, atëre mohimi i Zotit krijon botën. E gjithë kënë klap është bota. Çfarë do më thënë? Rrethi i ndarë. Pse? Po mohove atë, e ke ndarë. Dhe më thënë dajet, po mohove të tërën, ajo bëhet gjysëm, gjasme, bëhet gjasi, bota është gjasi, është për njasim,
është dukuri. Bëhet diferencimi, bëhet diskriminim, lidhja. Pra po më hove lirin, bëhet lidhja. Lidhet. Pra mohimi i liris se ligjit. E gjithë bota është e formuar nga ligji. Pra është e ligë. Bota është e ligë. Këta e ka zbërcuj mirë Shëmpali, dishepulli më i lartësuar Jezu Krishtit. Pse më i lartësuar? Sepse Shëmpali të ndryshë nga dishepujt e tjerë. Po? Jo dha. Nuk ja tha Krishti. Ati erdi. Kurse dishepujt e tjerë e kanë me të thënë. Pra e kanë marrë të gatshme. E kanë nga goja e Krishtit. Dhe nuk didhën të mbajtën, të mbajnë të mamë. Se edhe e tratuan atjera, atjera. Kurse këti ju dha. Dhe kjo është më brilantit. Po të hapësh atë. Ai e zbërthen ligjin, e shkatron fare. Ligji është e keqe, e gjithë shkaj. Nese, se po... Jo, të shpjegojnë dhe diçka me qënë se përmëndër Shëmpalin dhe ju thatë ju dha. Kjo është një fjalë shumë e madhe, në fakt, dhe përmban brënda saj një seri informacione që i vinë njerëzve të caktuar në kod caktuara. Dhe janë këto informacione që vinë, në qofë se mund të quajmë shumë nga vetë Zoti, ose nga universi, dije që pa pritur vinë në mendjet e njerëzve dhe i japin atyre të shëmbëllëtyrën e të vërtetës apo informacionet e dura për të shpërru. Po jo të gjithve. Jo të gjithve, po. Sepse kemi prapë fjalë të Krishtit. Të gjithë janë të thirur në liri. Po, por varet se... Por jo të gjithë do vinë. Po, sepse varet se si reagojnë jetën e përditshme. Në qofë se nuk e ke lirin, nuk do të vi kur. Sot, për shëmbë, kemi me këto revolucionet që filluan që herët, që temi që kur u çliruan ebrejt e këta dijon. Pastaj erdhën revolucionet franceze, ai socialiste, nuk ishin revolucione, në dukje kërkonin lirin. Në fakt, po? Ato ishin revolucione sklevrish, ku çliroheshin nga sklevëria, jo për të fituar lirin. Ideja ishte e tillë, ishte e bukur ideja. Në fakt ajo ishte ngritja e një sklavi për të bërë sklavë pronar. Dhe ashtu ndodhi. Pse? Po nuk e patë lirin brënda, nuk di as ta kërkosh. Pse ke për qëllim të bërë si ai që të ka shtypur. Dhe i shtyp tjerët, kështu po ndodh kudo. Kushdo që merë pushtetin, harron. Për çao të qua. Se u revoltua. Pra, të gjithë sklevrit qohen për të bërë sklavë pronarë. Po, ndaj... Jo për të fituar liri. Më kujtua diçka nga koha e lashtë të parëve tanë që nuk mbanin sklevër të parët tanë që kishin dietë më të mëdhenjë, dietë më të mëdha, që ose të shpreshin këshu. Prandaj edhe... Arsyeja që nuk mbanin sklevër është pikërisht kjo. Prandaj edhe Jezu Krishti e thotë, jo të gjithë do vini. Do vinë ata që janë vërtet të lirë në shpirt. Kupton? Prandaj erdhi Skënderbeu, u tha lirinë e gjeta midis jush. Sa e madhe është. Pra, shumë. E ka ditur ai. Sipas Petros, algoritmin simbolik. Po. E kanë ditur, tha. Edhe përdorur mjaft mirë. Edhe Jezu Krishti, edhe Buda, edhe profetët. Ndryshe, tha, nuk bënd do të profetësi, po nuk njofte ekuacionin simbolik. Ti nuk mund të bësh profetësi. Këtë të qonë në profetësi. Kjo është e gjithë dia. Pra, ekuacionin simbolik ose algoritmi simbolik është, se tu është një esens ose quintesens, që qëndron në themel të gjdo shkence, të gjdo lëmi. Qëndron aty e pandryshushme. Për të gjithë shkencat është e njëjta. Kupton? Dhe ajo të jep dituri pa fund dhe mbi të gjitha pa lodhje. Kupton? Pra, duke përdorur ekuacionin simbolik ose algoritmin simbolik, ne zgjidhim probleme në mënyrë të pakundështueshme, pa lodhje mendore. E pak fjalë, kjo që do të thotë, ja se e mbylla, që do të thotë, që Zoti mendon pa lodhje dhe jep zgjidhjet pa kohë. Pra, pa u lodhur dhe pa kohë, se kur fillon koha, kupton, fillon dhe shpenzimi energjisë.
ka lidhet me materjen, me energjin. Aty ku s'ka ka, s'ka energji. Pra, zgjidhje takfak që bën Zoti, po themi. Në sekund. Pa, në sekund. I bën pa lodhje. Pse, se s'ka kohë. Është infinit kohë. Është vetë kohë. Pra, dhe qka ta thjeshtojnë edhe pak më shumë, që njerëzit të kuptojnë tani cili është algoritmi. Duhet të kuptojnë formulën që ju shpjeguat? Pa, pra, pa. Çfarë është bota? Bota është ndarë. Bota ecën me dikotomi. Po. Me ndarë. Po. Dikotomi, dhe më thënë, dy kada. Po. E ndarë në dysh, në të mirë, në të keqë, në natë, në ditë. Po. Në femër, në mashkull, dhe tjerë. Dhe këto janë gjithmonë kontradikt. Në diferencim, natë ditë, në lidhje. Bota është formu nga ligji. Po hoqë ligjin, bie bota. Pse vjen liria. Në liri nuk ka bot. Ka një bot, po ka një bot të pavdekshme, një bot brillante. Ishte koha e artë, thone, ku ta di unë trupa brillante që nuk vdisnë. Se s'ka shpenzim energjia. Tu shpenzohet energjia, ku fillon kontradikta, ku fillon ligji. Dhe shpenzimi i energjisë sjell edhe ato bilancë, jo, konsum. Fitim humbje dikush. Po fitim humbje, po pasurohet dikush, sklavrohet. Është konsum. Pa. Vjen bota e konsumit. Dhe ne mund ta lidhim me Evën dhe Adamin e tjerë e tjerë që hëngrën mollën edhe Zoti u tha tashti që ju hëngrët mollën dhe subindët urdhrit tim. Mundimi dhe vdekja nuk do të ndahen. Dhe tha të më, që është mundimi? Mendimi. Filluan të mendojnë. Mendimi është mundimi, është konsumi dhe vjen vdekja. Pra, po konsumove, do konsumohesh, do vdesh. Të fillon koha, të matet koha. Koha, në pastaj ka edhe mitologjinë e tjere. Por, gjdo se cili nga këto simbole të kodit fë, pra të botës formale, po? Kupton, edhe i ka spektrin e vetë semantik, ose kuptimor, konceptual. Shumë kjo është ndarje. Ha? Fia, po? Po. Ndarja është dhe ndyrje. Ndanë të tërë në mes, po. Po, pra. Është edhe ndyrje. Po. Ja ku dollën dy koptime. Po. Ndarje, ndyrje. Po ti marrësh më vete, si koncepte, japin kuptime të ndryshme. Fakt janë e njëjta fjalë. Pse? Se dalin nga e njëjti koncept. Nga e njëjti simbol. Atëhere, Petro dilë të kë etimologjia e re, që thotë, kur dy fjalë që njajnë nga ana fonetike, ndarje, ndyrje, matra, për shumë dhe thotë aji, matje, materje, e tjere, nga sanskritishtja. Kur dy fjalë njajnë fonetikisht, dhe panvarsisht nga kuptimi i tyre, që mund tjetë krejti ndryshëm, në qofë se i përgjigjen të njëjtit simbol, pra shkojnë të ke njëjtit simbol, ose të kë dy simbole të njashme, se shkojnë dhe këtu edhe. Ta? Mund të i përgjigjen dhe këti simbol, ja, ku e ke ndarje, për këtu e ke ndyrje, për shumë. Shë ndyrë kësë gjusë e zezë, ose me pikë. Atëra ato janë të bashkë rëjnshme, ose e njëjta fjallë. Kjo është etimologjia e re. Prodhim Petrozhei, që ku kush nuk i është afruar. Pra, deri më sot. Deri tani, në ajsa kemi studuar, bërë në shkolla, këtë formullu nuk e ja, para s'kundë. Haroj. është ja, vetë një gjithë që shpjegon misterin e kuptimit dhe botë kuptimit dhe jetës por, dhe ja ku na del... Në shkolla nuk është folur as për polisemin, për shumë. Kjo është edhe polisemi. Po, qëfar është polisemia, i ta kuptojnë edhe ata që na dëgjojnë, për të marrë një... Kur një fjalë po? Shfaqet me më shumë kuptime se ajo vetë ka. Matra, thotë. Është materje, është matje. Dhe çuditërisht fjalët e Shqipes kanë ja. Shumë kuptime në shumë drejtime. Detyrimisht që të bësh një etimologji, thotë, të rregullt, thotë Petro, duhet pa tjetër gjuha Shqipe dhe algoritmi simbolik. Sepse gjuha Shqipe është ajo që komunikon me simbolin më shpejt se çdo gjuhë tjetër. Dhe po aq simboli komunikon me shqipen.
për shkak sepse ajo ka ruajtur rrënjët ose operator të lirë, si që thotë Petro. Dhe gjuha shqipe e merë, si të tuash, gjuhën e huaj, distanca, thotë atje. Distanca. Rrënja është e tana. Italianët nuk e dinë më shumë. Se distanca, kryon distanca atje. Për kalujem këtë, flasim më atë, këtë polisemia, kjo ishte polisemia. Kur një fjalë ka më shumë se një kuptime. Në një fjallor të vjetër, thotë atje, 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 unë gjeta 20 kuptime në Egjiptin e lashtë, që i epshin ta dënës, vetëm me dënë, kupton, atë i epshin 20 kuptime. Pse, kishte lidhje e kujvoke, thoshtë, kur flisë për kokën, dënë, thoshtë e prapë, për këmën, dënë, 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 pra nga një dënë, që është edhe në dënë, ndarje, ndarje, po, ndarje, është, sepse gjithë bota fillon me ndarje. Shumë gjuhëtare kërkojnë cila është fjala e parë. Edhe nxjerrin 5 fjalë, 10 fjalë, 15 fjalë. Një është ndarje. Me ndarje fillon ndyrja. Fillon diferencimi, fillon ndyshi, fillon dija. Dituria. Kupton? Nuk është e Zotit dituria, është e njeriu. Fillon diabolizmi. Pasta, fillon kjo botë, kupton, e cila ka cak. Kur ti vi fundi cakot, do bjerë, do vi bota e parë. Ajo, brillantja, si të tush, bota e paqes. Paqes, se kjo botë nuk jeton pa luft, po ti numërosh gjitha, vetëm luft ke. Mund të kesh një 10 ditë, 15 ditë, a një muja, pa luft. Dhe e merë për shumë, sepse gjuha dhe simboli veprojnë në bastë të mendimit mistikë. Mendimi mistik, që ishte mendimi lasht, që vinde nga inkoshienti, a i gjikon të krejtë ndryshe për botën. Për shumëll, djelit. Djelin e quante të syri i qjelit. Syni, i thoshtë. Po nga jo vjen syni. Nuk e dija e kap tabelën e. Po e kap e kap. Po e shkru, shkru. Syni, po? Son. I thonë djallit. Po. Po i thonë është djallit që... Anglisht son, po. Son. Son djallit. I thonë mkatit. Kush e bëri mkatit? Djallit. Djallit është djallit. A i bërim katin, më hoj atin, o babë, tha, mjep pjesën time, bëj botën time, dhe e më hoj atin. Pra ndaj, thot, dhe Jezu Krishti ati, unë po largohem, thot, se po vjen princi kësaj bote. Kush, djali, djali. Në mendimet tonë, edhe në malësi, sot, o, e kam si dritën e syrit, thot, e për djalin. Këpëton, si dritën e syrit, djelin. Djeli është drita e syrit të Zotit, ose të universit. Pra, djali, biri Zotit. Djali, djeli, kupton, edhe djali. Se ne, gjithë qka është përmbysur, kupton, ne djelin e quajmë Zot. Në fakt, djeli është Luciferi. Ai, drita e djeli, është dritë që djekë, dritë e thyër, e konsumushme. Energetike. Pra, dritë konsumi. Dhe sot flitet kur dhe maroj djeli. Si mund tjetë Zotit dhe të maroj Zotit? Zotit as fillon, as maron. Sepse është gjithë shka. Tere, këta e quajnë luci feri, pra drita e ferit. Pra ndaj dhe gjua në inkoshiencën e saj, e ka quajtë sin. Djali, djeli, mkati. Gjua ta thotë, nëse pranojmë, logika jonë nuk e pranojmë. Pse, logika jonë është ndërtuar me negacion, pra me mohim. U mohua e tëra, u mohu njëshi, filloj dyshi. U mohu njëshi, njohja, zoti, filloj dyshi, djali. Pra, rënja e es,
në fë, kryon botë. Kryon, ka kryuar këtë botë. Rënja e frymës në materje, kryon botë. Po ama, pa diellin ose pa diallin, kjo botë nuk funksionon. Si bot, nuk do funksionon. Ja. Si mund, të ishte, si mund të ishte bota pa... Si që jemi sot, sepse nuk është se shëmbet bota, malet e këta dion, nuk lëviz asgjë, ndryshon vetëm shëmbet konceptet tona. Pra, botën e krijojmë ne, ne jemi pjestar, ne krijojmë të mirën, të keqen, vuajtjen, apo çdo gjë. Ne, po, që kur ju hapën syt, pra, u hapën syt, ajo pa Adamin, ky pa Evën, edhe filloi. Kush filloi? Seksi. Çdo simbol i kodit F, po, i kësaj bote, jep na jep edhe, si thua, të gjithë mënyrat e botëbërjes. Janë mitet kozmogonike. Si u kriju bota? Me ndari. Me ako e ke. Si u kriju? Me lidhje. Kjo është lidhje. Burë grua, martë e sotë. Dualitet. Me luftë, po. Me ako e ke. Me luftë. Kriju dualitet, ja. Po, pra. Dhe me qënëse... Lufta e titanve, gjigantve, këta shohën, e tjera, tjera. Me rënje. E rëndë. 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 U rëndua me gravitet. Edhe raposht. Po, raposht edhe u bë bi. Bi. Bi është dy. Aha. Atere... Mbi u, thotë. Mbi u për dy, se një farë bëhet shumë, atyre atyre shumohet. Se ne e quajmë shumohet, por kjo është ndarje e njëshqit. Gjithçka ndahet shumohet, po brënda njëshqit. Kupton, brënda kësaj, dahet, shumohet, bëhet shumë. Asgjë s'ka lëvizur. Prapë një. Prandaj themi, çdo gjë që ti e bën, keq apo mirë, e bën për vete. Për bumerang. Këtu brënda vetës funksionon edhe ti. Gjithë botën e ke brënda. E bërë mirë, vetës ja bërë. Bërë keq, po vetës ja bërë. Vetës ja bërë. Nuk ja bërë atë tjetëri. Është shumë e vërtet kjo. Po s'ka. Se kemi provuar në praktika. Po pra. Por me qënë se jemi të dualiteti. Dhe Petro Zhej për djelin thoshte që është Luciferi, është djali, është jeta në i farmyre. Po. E thonë këto. Po. Formula. Po pra po. Po kjo është gjetja Petrus. Do me thënë, gjetja më e madhe është kjo. A i nuk vepron të shiko, thoshtë, kur ti të arrish, dhe thotë Petro, e thotë Zhen Chevalier, kur ju të arrini, arrini në një ekuacion simbolik, që do me thënë, ekuacion simbolik është kjo, i thjeshtë. Si që është një ekuacion matematikor, për shumë. Të regjia, fajnë e matë, regjia? 2 plus 2 bërës 4. Të kemi një ekuacion, po. Ekuacion është barazim. Po kjo është ekuacion matematik, aritmetik, që të regon barazi, kupton? Pra, kjo është barazim stasior, po. Barazim numrash, kurse ekuacioni simbolik, po. Nuk e dija, duket? Po, duket shumë mirë. Është barazim vlerash, mm-hmm. Nuk ka numrat. Kupton? Këto janë vlera, këto janë të baraz vlefshme. Pra, thotë Zhen Chevalier, kur ju të arrini në një ekuacion simbolik, atëherë jeni në qendër. Pra, jeni tek Zoti. Atëherë gjithçka bëhet pa u bërë. Pra, vetë bëhet. Sepse këtu, bota ka filluar të vetë veproj. Pra, për para racionimit, mendimit racional, se ne themo, pe atë profesorin sa mendim racional, për racionin atë. Në e thatë tërë. Pra, ne jemi racional edhe në mendim. Pra, mendimi ynë bën botën. Dhe bota bëhet racionale. Por, që të kryosh botën me këto racione, këto dion, duhet të kesh ligje. Kryon dhe ligjet. Ligjshmëri, kanë ligjshmëri. Pra, nuk i shmange do të ligje është kufi. Pra, nda e quan të ligaj. Gjua shqipe e quan. Pra, vë kufit, deri këtu thot ligji. Më të nuk pranohet. Çfarë bën simboli? Shëm ligjet. Atëherë ku shkojmë ne? Shkojmë tek parimet. Pra dikur bota heste me parime. Në qoftë se ne do kthehemi për shkak të kanuni i maleve. Po, te kanuni i vjetër. I vjetër i fare, i pashkrojturi.
Sa ju u shkrojt në kodë Skënderbeut, sepse duaj bërë shteti, dhe shteti nuk rrip do të pa ligje, kupton? Ashtu vërtet. Edhe, kur shkruhet diçka, kthehet, materializohet, kthehet në ligje. Atëre, ka kufije, e shef që ato, e zbatojmë. Kurse ashtu vetë funksiononte, dhe parimet vetë funksionojnë, nuk kanë një të dytë. E pa përcaktuara, vetë funksionon, nuk kanë një të dytë. Inkoshienti, vetë funksionon, nuk ka një të dytë. Kupton? Paranormali, vetë funksionon, nuk ka një të dytë që të ndikoj që thotë do bësh këtë këtë. Që kemi paranormali? Në atë ne jemi paranormali. Vetë funksionon organismi. Ëndrat që ndodhin gjatë natës të gjitha? Vetë funksionon dhe në vetë funksionim, në parimet, se kur vim tek parimet, kemi ligjin, thojza, të korespondencës, jo të koincidencës, jo të shkak pasojës. Në botën e ligjeve, ose në botën formale, ne veprojmë me shkak pasojë. Kjo është materia. Nga shkaku vjen pasojë, pastaj pasojë bëhet shkak për një tjetër, ligji mohimit, këtu jemi në botën materiale. Në botën tjetër, atë paranormale, ose atë që na pret për para, se para është e vjetra, po para është edhe ajo që na pret. E njëjta është, kjo botë mbaron, kolapsohet, dhe dalim në atë botën tjetër. Normale. Në botën atë normale në parë. Para normale. Atë që ishte e para. Atë e themi në botën atit. Pra, kur ju dyshin, dijen, ta bëni një njohje, atëherë vjen mbretëria atit, Jezu Krist. Qëfar vlerë kanë këto? Se flasim, për ne, se pas taj e. Më përqen të gjë. Qëfar vlerë kanë këto? Këto kanë vlerë. Sepse, kur themi eja, bje në fë, eja e njef fën, pra, liria e njef ligjë. Eja baras me fë. Po. Por fëja, nuk e njef. Nuk e njef. Se e ka mohuar. Qdo me thënë kjo? Po e quem Zotit dhe Djalli. Apo jo. Formalitet e është Djalli, është diabolika, është kontradiktore. Zotit e njef Djallin, kështë Djalli se njef... Nuk e njef Atin. Atin. Atëhere, Zotit nuk njef... Pse e njef fënë? Sepse nuk njef kufit. Kurse Djalli ka vën kufit, fëja. Ka vën perde. Prandaj kjo botë është perceptive. Sepse ka cip, per cop, per cip dhe per cep, është njëta fjallë. Po, është qipa, pa mërësi se e përdorin kështu. Pra, ka vën një cip për para. Dhe kjo cip e pengon të shofi ato që la pasë që e më hojër e humbi ato. Edhe nuk e gjithë jetën për piqet për ta gjetur, por nuk e gjendot. Sepse dikush ja ka lërvis tabelën dhe ka markot, nuk e gjendot më rrugën. Por, ky që nuk njef kufi, kësë kufi, ky që anë prap njësoj, prap i imi e thotë. Pra, në këtë kuptim, Zoti, ose fryma, bisedon me ne, qëndron me ne, është brënda nesh. Ne s'bisedojmë do të me ta. Sepse e kemi përjashtuar, këta i që anë Petro, i treti i përjashtuar. Dhe i treti i përshirë kër ne e pranojmë Zotin. Pra ne se kemi i te dhe gjithë shkenca, bota materiale, racionale, që i bindet mendimit tonë, racional, e ka të përjashtuar të tretin, Zotin. Dhe i përgjigjet ligjeve të Aristotelit. Aristoteli ishte materialisti. Pragmatisti i parë. A i që kryoj, do më thënë, gjithë strukturën logike, racionale të kësaj botët, të këti mendimi materialistë. Dhe mbi të undërtuan gjithë shkencët e këto dhjone. Pra është materialisti më i madhë në filozofi, më të gjithë, ndryshë nga Platoni. Dërko që, derisa ka qënë, që i ka kuptuar në të njëti mënyrë, si që i kuptonë, disa mi vjetë në brapa dhe Petro Zhej,
nuk ka kurfar dyshimi që edhe mendimi dhe gjuha e folur e Aristotelit ose të lashtëve në atë kohë ishte e njëjta gjuhë dhe e njëjti perceptim me atë që kemi ne sot si shqiptar apo jo? Detyrimisht. Shikota, si këtu në Shqipëri, se kur vjen puna kanë shkrojtur këtu, përkallojmë, për ashoj që këtem. Ka plot autor që janë për të admiru, që e duan Shqiprin, duan Shqipën, e studiojnë, tjera, tjera. Dhe janë lodhur duke shkruajtur Shqipja dhe Greqishtja lashtë, Latinishtja, edhe gjithë kund del Shqipja për para, sepse ajo arrin t'i spjegoj këto. Se më kujtohet një aty, Leibnici për shëmbu, ishte gjuhëtar shkenstar në Gjerman. Dhe ka shkruajtur, kur ta kuptoni Shqipen, etjera, etjera, etjera. A i merej edhe çuditej shumë knaqej, kupton, kur dëgjonte fjale pirote. Po atëre, ata njifshin greqishten, jo shqipen. O, u tha, këto fjale kanë kuptim, thoshte. Ka filozofi brënda, gjua. Dhe në fakt, gjua përmban gjithë filozofin të kodifikuar brënda. Të gjithë diturin të kodifikuar brënda. Dhe kapte një fjale, alithja. Shumë bukur. A t'i fshin një dy nga? Po, mund t'i fshish, dhe gjena ndihmon me tabelën, po. Sa për t'ha, po, spacium. Alithja. Që nga greqishtja vjetër dhe thot e vërteta. Por, e vërteta është dhe liria. Po. Se kjo është simbolit vërtetës. Po, po. Fryma është vërtetë, Zotë është vërtetë. Nuk ka të vërtetë tjetër për vetë Zotët. Po. Tjera t'janë rena. Atërës... Atërë, alithja. Dite nga greqishtja e vërteta. Edhe interpretohet nga ne si ashtë e lidhur. Në fakt e vërteta e lidhur është, por në qofë se e vërteta lidhet, pra, lidhet, po, tërë ajo nuk është ma e vërtet. Një vërtet e lidhur... Mashtrim. Së është e vërtet. Atërë si... Do përkëthejmë të. Nuk është e lidhun. Që do të thotë minus lidhje barës e vërteta. Sa e bukur. Kupton? Pra, e vërteta do tjetë e lirë. Liria është e vërtet. Dhe me qënë se... Ligi nuk është i vërtet. Edhe, thot atje, Shëmpali, kur kush më zvi para atit, në këtë bot, dhe ti justifikohet me ligjin. Nuk e justifikon do të ligjin. Jo, për ligjit thosht të kështur, ligjit ashtu ja. Nëse e ketë vërtetën e lirin, s'ke pëse mi justifikohesh me ligjin. Nuk vjen e vërteta as liria nga ligji, nga i ligu. Po, është e vërtet kështë. Pra, mos më justifikoni me ligjë. Vërteta është e pa lidhur, alithja. Dhe gjithmonë, aja, kur vepronë si mohuse, sepse mohon gjithë kodin fa, kur vepronë si mohuse, të regonë i afrohet më shumë të vërtetës. Adami, thonë, është i dami. Në fakt, është i pa dami. Aja unda mas mohu. Dhe u bat dam, sepse dam, këta i thonë dëm, për i thonë këta, anglishtja i thotë digës, digës e i dërgjëntarë, dam, i thotë. Ajo është ndarje, ka ndarë ajo, po ka bërë dhe dëm. Dami, u bat dam, thonë, demiurgo i temin, djalli, kuptonë. Damën, i thënë ata, i malkuar. Pra ndarja, gjithmonë është e likë. Sepse ndarja, në vjen këtu. Pra kjo është ekuacioni simbolik që në nëjë të regon të gjitha. Undave, u lidhe. U likështove. Pra re, po është në fë. Rënja u rëndove. U bërë i rëndë. Re ndë. Poshtë, re në dy, unë dyve. Po, pra,
Edhe kalojnë pastaj ke në përmjet këtyre, Petro kalon të tek aforizmat. Ndarje, ndyrje. Ndarje, ndyrje. Ka bërë një libër të tërë me aforizmat. Po, pra, aji bukur sa... Po, nuk i ndaje, do më tha, ekuacionit simbolik. Ekuacionit simbolik të rëgonë gjithë botën. Gjithë, aty është filozofia pastaj. Pastaj kalon ke libër të tretë, ke roli mesianik i Shqipës. Që Shqipja që ndronë në mes të gjuve, kuptonë, si Mesia, e cilë i spjegon, për qa janë gjuhët? Gjuhët janë dy. Janë gjuhë semitike dhe gjuhë ariane. Shqipën du në të afusin si degzim të gjuhët ariane. Pra, kur fola për gjithë ta studiosit tanë që bëjnë latinishtja, shqipja, greqishtja, shqipja, e tjerë dhe që i marrin me radhë, Petro nuk u lodhë me këto. Sa zhënë është gjifare ajë. Petro shkojt të sanskritishtja. Shqipja dhe sanskritishtja. Ka pra, pra aja është libri parë. Dhe pse mere mund me këto gjyra? Këto së mërojnë kur, thoshtë. Sepse ata a i njëftë të gjuhët. Dhe gjermanishtja dilte nga Shqipja përshu. Po. Latinishtja kokë për kokë. Greqishtja po se po, arvanit që. Se Shqipë është. Edhe anglishtja nuk diskutohet që mund të quajmë një dialekt të Shqipës? Detyrimisht. Edhe se lodhe me këto, po shkoj ke nëna, a i qujnë nëna ata, po, por atje po shkoj. E mori sanskritën, sanskritën është shkrimi shenjë, janë shkrujt vedat, e, që i qujnë indian që e vjetër, nuk është indian që, është Shqipa. Dhe nëzori që, nuk është ajo nëna, ajo është njerëka, ose emta, si shtemi për amantian që i dha gji, Zeus e të rriti, nuk e lindi Amalthia Zeusit, por e mëkoj. Zeus e në lindi tjetër gjë, era, Rea. Rea, po. Nëjse, edhe atëherë, qarë bëri, bëri një kapërcim të madhë Petro aty. Pra, ta shi shkruni sa të donë, jo nga greqisht, jo nga egyptian, kote janë qita. A vinë të gjitha nga sanskritisht, ja po. Po ajo nga vjen nga Shqipja. Atëre nëna e vërtet është Shqipja. Sanskritisht është emta, ose njerëka. Kupton që ju shqeu këto gju. Por nuk është kaq, vim të kë hebraishtja. Edhe hebraishtja si Shqipja, në gjanë shumë, edhe hebraishtja si Shqipja pretendon që është nëna e gjuve evropiane, indo-evropiane. Pse edhe ajo futet, dhe bën etimologi zbërthen fjalët. Futët si skaner, thot Petro. Edhe i nxjerr shpirtin asaj. Dhe e quen psikopomp. Dhe më thonë që i nxjerr shpirtin fjalës, dhe me të pastaj, ajo kthehet në simbol. Shpirti i fjalës kthehet në simbol që ka shumë kuptime. Fakti që ka shumë kuptime, tregon për pasuri gjuhe, se ne në akuzojnë edhe si gjuhe varfër. Keni marrë, thot, nga greqishtja, nga latinishtja, nga serbishtja, keni marrë. Nuk kemi marrë, ne kemi marrë produktin, do më thënë, kjo uj. Do t'i themi, alithja kemi marrë. Pa, kjo uj, kjo është i joni. Pra. Po shkon dhe paketohet në Romë, për shumë. Po. Edhe vjen San Bernadetto. Edhe ne e quaj, ne e keni marrë uj. Jo, ne kemi marrë ambalajin. Ju e keni ambalazhu, dhe ne jepni si fjallën tuaj. Kjo. Por fakti që gjuhët e huaja, ose gjuhët konceptuale, do theme, sepse gjuha Shqipe dhe gjuha rënjë, kupton, kanë mungesë në leksiku në tyre për të ju përshtatur kuptimit të thellë të fjales, ata atëherë, thëmë, për pëse për këta divizo dhe diverso, ne gjemë fjallë plotë, kupton, edhe i plotësojmë kuptimet, dhe e quajnë gjuhë të pasë. Ajo është fukarallik, është nevoj. Kur ti me anë gjuhës Shqipe, jep, që kalojmë ke polisemija, jep disa kuptime me një fjalë. Ti i pasur, si e nevojtar. Atëherë ty të mbetën 10 fjalë, a i mund bëj 1000. Po a i është fukaraj. A i që vrapon për të plotësuar, për të plotësuar. Ti mund të kesh një fjalë vetëme, kështu ka lindur gjuha. Po me të e i shpjegon të gjitha. Ska më të pasur se ty.
Pse ti ke shpirtin. Ai ka rrobat, ka ambalazhin. Edhe e quan. Pra çdo gjë është konceptuar mbrapsht. Po kalojmë prap ke mesianike. Pse e quan gjumë mesianike? Që qëndron si trungu ndërmjet dy gjuve të mëdha, semitike dhe ariane. Gjuve, shqipe. Ky është trungu. Ato janë degët dhe gjethet. Sepse popujt dhe gjuhët janë ndarë në dy. Gjithmonë me dikotoni është ajo. Në semit dhe ariane. Ku ndryshojnë? Ne kemi brënda teritorit. Kupto? Po. Dhe quan gegnishte dhe toskanishte. Po ta veshre, gegnishtja e tërheq fjallën lartë, e vë theksin si për. Kamera, për shumë, themene. Kamera, thonë. Film, film, thonë të. Ja, ku e kemi? Po, po. Pra, e vë the e rëndon fjallën. Jugu. Ka shumë hë në infrashri, në vjërshat e veda. Nuk ka hë fare në veri. E shkurton veri ju, i nxjerr rënjën, pra punon me rënjën. Antoni, a i thot ndue, nu. E qon fare në origjinë, me thë, nu. Pra edhe semitikja, edhe gjuha semite, edhe gjuha ariane, gjuhët ariane janë të njëta të njëte së rënjë të Shqipës. Po pra, në mes që ndronë Shqipja. Po gjuhët semite në gjajnë me toskërishten, kurse gjuhët ariane në gjajnë me gegnishten. Paska jore në ka. Unë jam veto, jam edhe verior dhe jugors, më akuzon do të njëri mu për racista. Kështu që, pra, kjo është roli mesianik i Shqipës, si, do më thanë si ideje. Se së mund të ashtu. Pastaj, kur dushne, i hapim libra dhe i bëjmë gjitha, sepse po ato janë. Kur kuptonë këtë që sa po thate shumë e madhe kjo, doktor, të vetë mundja vetëve t'ju në shumë vëdretime ndryshme, qoftë e flamuri që është me dy krena, qoftë e kë... Ate ka spik... Shiko, shumë janë lodhur për Shqipen me dy krena. Po? E tos, gegë, veri, jugë, kuptonë ti. Por, ka diçka. Më të vërtet në madhe e ka thënë Jezu Krisht. Dhe thotë me, kur e majta mos ta di se që bënë e djatha dhe anasjeltas, pra a i pranon që egziston dhe e majta dhe e djatha, e pranon dikotomin. Dikotomin. Por këto mos ta din që egzistojnë më vehte, atëre vjen mbretëriatit. Atëre ka paqe. Kur këto e marrin vesh që egzistojnë, pra, kur Eva dhe Adami mos ta din që egzistojnë veç e veç dhe ndryshe nga njëri tjetëri, kupton, atëre ka paqe. Kur ato e marrin vesh, atëre fillon lufta. Se buri dhe gruja janë miqt dhe janë miqt më të mëdhej. Njëri tjetër kanë sën në mes, kë kanë? Gjarprin, ja ku e ke. Serpenten, që i ndanë dhe i bashkonë. Po, i thash një ditë, po mirë me thash në atjen mjekësi kemi mësu edhe për Hermafroditin, kur Hermesi u dashurua shumë me Afroditin, a i shumë sa u bërë një trup, thash. Dhe dy sekset ishë një trup. Jo, tha, Zotë s'ka seks. Zotë e përjashton seksin. Zotë është një, është pa seks. Zotë. Kështu që aseksual. Sot Jezu Krishtin duhet të mbëjnë të martuar me vajzat e arrojat punë. Dikuj që i hapet gjëndra pinale, gjëndra syri treti, a i humbet seksin. Se hapet drita, njohja, ose gjithë dhja. Pra, a i arinat e mendimin, ose ndryqimin e Zotit. Buda, për shumë, arriti nirvanën. Nirvana e hiqbana. Edhe ushtëri u bëjë indiferent për botën. Pse? E arriti e. Po, mësa arriti, kaqë. Kaqë është simboli. Një kërstit e gjishtë. Kaqë. Ska kohë. Tek simboli koha mungon. Tek ekuacionit simbolik mungon. Pra ndaj dhe thotë që, kush njef ekuacionit simbolik, nuk ka shpenzim kohë dhe energji mendore,
për të zgjidhur problemin. Problemi u zgjidh. Çdo lloj problemi, në çdo lloj shkence dhe zgjidhja është tak fak dhe jo tak fak, po pa as më të voglin gabim dhe pa as më të voglin diskutim. Pra zgjidhja të gjithë simbolet referohen tek absoluti. Absoluti, absolvere. Ata, me ke zgjidhja, me i fjallë, jo tek lidhja, kurse shkenca shkon tek lidhja. Çdo gjetje shkencore çon tek një lidhje tjetër në një shkallë më të lartë. Po ti shofësh këta që mbrojnë doktoraturat, bëhen profesorë aty. E marrin një temp. Tash ti fshim çast, po shumë ndonjë. Ja, base na ndihmon regjia edhe për të tabelën, po. Ja, po të rriqem pak. E marrin një temp. Për ta zgjidhur, po. Se mërë, aje do bëjtë në brëndë doktoraturë. Po? Ta zgjidhim të problem, thotë. Po mirë. Kur mbaron doktoraturën, ka hapur dy çështje për të zgjidhur. I marrin dy doktorantë. Po? Do mbrëndë doktoraturë, bëjnë katër. Hapin katër çështje. Kështu shkon pra duke u shtuar. Në infinit. Qfar? Pra nuk mbyllin çështje. Pse? Sepse ato i referohen relatives, jo absolutes. Ata e kanë përjashtuar Zotin, frymën. Dhe i referohen materjes, pra shkojnë duke matur, duke matur, duke matur, e ajo së marron kur. Pra dhe kjo punë e referencave është diçka pa kuptim, sepse mund të kesh referencë kur ti mund të kesh në mëndje diçka. Do vi një kohë, thoshtë, Petrozej, dhe shumë shpejt, sepse kodi E është kodi emergjensës, të shqipë po kërkohet dhe të doli fizika kuantika, ose mekanika kuantike, dhe më thonë, bie bota formale. Fizika kuantike është kod E. Aty nuk ka matje, nuk ka diferenca, nuk ka kohë, jë qka zgjidhet në kohë. Qarë bënë ata në CERN në Zvicër? E nisën neutrinën, grimësën e Zotit, ose X-e, këtë di, nga CERN-a në Romë, 720 km. Pa, unë e nisa, tha, prite, përsa do vi, do në të maqin, a kalohet shpejtësia dritës apo jo. Unë e nisa, për dhe unë e prita, tha. Pa ko. Qa dhe më thonë? Dhe e qujtën që kjo grimëse kalon shpejtësin e dritës. Ajo që kalon shpejtësin e dritës, një masë, cila do që kalon shpejtësin e dritës, a i bëhet infinit, pra nuk matet. Aty s'ka më mas. Qdo me thënë, se unë nga truam me gjithë të gjëra, do me thënë që neutrino është e ku do ndodhur. Ajo grimës që e njësi kjo dhe e priti kjo ishte dhe këtu dhe këtu. Dhe kjo është ku do ndodhi a i Zotit, ose omni prezenca a i Zotit, që do me thënë se Zotit ndodhet, ose fryma, ndodhet në çdo grimc materiale të kësaj bote po materiale. Pra në çdo pjesë të materjes, në qëndër, ndodhet fryma. Pra, kjo është omniprezenca. Dhe duke qënë omniprezent, është dhe omnipotent. Dhe është infinit dhe është i pavdekshëm. Nuk konsumona i prej këtu prej, shkoj aty, sepse është. Ndodhet. Ndodhet, pra. Është ai kudo. Edhe është bërë një film i Hollywoodit. Nga një ashkël, aty më ke. Këput një gjethe, prap aty jam. Shumë e bukur. Dërko, me qenë se përmëndëm pak më përpara djalin, djelin, cili është perceptimi Petrozejit për hënën, dërko? Sepse edhe hëna me djelin është në një dualitet për hirtë të sërtetës. Po, dualitet hëna dhe djeli, aji të shqit kalojnë pak ishte shumë i pasionuar në basë mjekësisë. Po. Edhe unë mësova shumë për ti, sa për atë librin, po. Kanceri dhe kimioterapia, kundështova komplet, erëzova po. Kimioterapia në tere. Edhe hëna dhe djeli që ndrojnë tëtë, si burri me gruan, por të ndarë. Në mes kanë shtratin, ose hëna dhe djeli që ndrojnë si epifiza,
Janë dy gjendra në tru, epifiza dhe hipofiza. Epifiza në mjekësi gati nuk përmendet fare. Dy rreshta mund të gjesh. Si një apendiks i trurit të tjera, tjera, tjera. Por në mitologji është syri tretë, syri tretë i Shivës. Pra, ose vëndi ku qëndronë shpirti e quen këta. Ajo është zoti vetë. Dhe mjekësia e sot me ka përjashtuar. Ka të përjashtuar si që ka përjashtuar zotin. Dhe merët vetëm me hipofizën. Hipofiza punon natën. Pas taj fillohat, lidzohet, mësojë, dërsa përra librin. Këpton? Hipofiza është mbretëresha e ditës. Pra, kur zgjohet, kur del dita, ajo fillon veprim të rinë. Punon. Qfar, i vën pun të gjitha. Vën pun hormonet, qeliza dhe... Vën pun botën e konsumit. Atë të ditës, ose të kondra dritës. Kondra dritë, djeli për shumë, vetë që delë, është kondra dritë. Nuk është dritë, sepse është dritë e thyër. Gjatë kohës që delë djeli, ti nuk shikonë dhe të asje. Pra, ti je këtu. Ta bele regjia, po? Je këtu. Po të shikosh djeli në pike zezë është. Regjia ta bele në të lukam. Pike zezë, gjithë shka është e bardhë, dritë, po? Dhe djeli është pike zezë. Pra, është ai rrethi aty që sapo bërë. Ja, këj lartë, është jangu. Po, po. Këptën se këto ndajnë jangë edhe njëngë. Kjo të regonë shumë, kjo të regonë gjithë shkatë. Po, është ai shenja e dualitetit që është përdore shpetë spiritualizë. Jangu, tao, është etana, endamja, etjera, etjera. Jangu, këj ziju këtu, e quajnë femëra, femërore, jangë, jangë. Edhe mashkullore. Edhe mashkulli është qelor, thonë, ka numërin 3 dhe ka dritë, ka... Kurse femra i është mbledhur, është toksore. Matra, mitra, etjera, etjera, që thonë, materia. Pra, gjatë ditës punon hipofiza. Gjatë natës kjo flë. Qohet epifiza, ose gjendra pineale. Qarë bëna? Ajo rigeneron gjithë shka që kjo konsumoje se prishë. Pra ndaj natëm në gjumi shëron, shplodhet. Dhe vepron me antë një organele tjetër, cila është në qëndër qelizës. Dhe prapë qëhet një asgjë, një organele tjeshtë. Ajo zgjohet natëm. Po ta marrës qelizën ditën, ta fusës në mikroskop. Centriola, centriol, është qëndra gjithë shkaje. Pa të qeliza nuk eksiston. Por ajo është lidhur direkt me epifizën. Por ajo është edhe qeliza imunitare, e himuna. Se imunitetit është i himun. Pa frym, është frym ajo. Pa frym, njëri ju sjeton do të. Kush është futur brënda? Fryma. Kush ka hi brënda? Fryma. Në pa frym nuk pëjmë do të asgjë. Fryma është energji infinit. E cila duke rënë kontrakt me dritën, kupton ti, edhe kur paloset, materializohet dhe bëhet trup. Materializohet. Ajo është dhe qeliza kanceroze. Pa qelizën kanceroze, asë një qelizë nuk kryohet. Asë më jeton. Ne e qëmë të keqë, sepse ne, njerëzit e ligjit dhe të mendimit racional, Zotin e kemi për djallë, ashtu si dhe feja, edhe feja këshu është materialiste. Kurse djallin e bëjmë Zotë, sepse i lutemi djallit. Dhe me thënë, po nga këto simbole mësën gjithë shka. Po, një soj si... Gjithë shka, po të temon nuk qedon në asë një dhëndë. Pra ndaj, në një bisedë që kishim këshu, një shoqja jonë i tha, e disim duke një ju profesor mua si një shkenstare e madhe mendimtare që më lidhë dhe mbush të stadiumin, tha, duke punuar, jo zoti, kështu, jo zoti, kështu, jo materia. Pra, i flista, e që bukur, tha, gjithë një me vëmandje. Digjo doktoresha, i tha, kjo tavolina këtu ishë një 7-8 vetëne, është më e madhe sa i stadium. Sepse në atë stadiumin, tha, flitej për gjërat të mundëshme,
ne këtu po flasim për të pamundurën, për paradoksin, për Zotin. Zoti është paradoks, sepse ai e shkruan me x barazim. Po pra, x barazim me minus x. Kjo është e mëri Zotit. Këtu s'ka kontradikt. Në qofë se x-i është baraz me të kundër të në ti, pra i baraz vlefshëm, ku është kontradikta? Ku është dikotomia? Ku është lufta? Ku është dalimi? Ska. Kjo është Zotit. Kurse, kur themi x baraz me x, që do të thotë që x ndryshe nga minus x-i, këtu kemi kodin F, botën materiale. Këtu kemi Aristotelin. Që falë dëpatë. Lartë kemi Platonin, poshtë kemi Aristotelin. Platonin, Aristotelin. E bugur këtë. Nuk kanë fund këto sqarime, këto shpjegime dhe ju i keni shkruar të këj libri këtu, Takim me Petrozhein, është një libër që vërtet mund të zgjoj kureshtjen e shumë njerëzve dhe të kuptojnë edhe më tepër, sepse që të fillosh të studiosh Petrozhein, duhet dhe ta kuptosh pak. Shiko, të flasim të mam, do më thënë, unë kërë kam takuar rastësisht, nga i herë rastësisht mbreti botës, të asil Zoti atë që kërkon, ti vetëm kërkoje, jo ta gjymosh për ta gjetur, atë që kërkon, kërkoje, i dhe kërkesë. Ajo pasaj vjen vetë, atëherë kur ti nuk e ke mëndjen. Njësë si që undodhë dhe ju sot tu. Po ta ndjekësh, si që ndjekin këto mirajën, është mirajë vërtet. Në shkret tjere ndjekin se po kapin ujnë, asë njërë se gjenë, a i vetëm ikën. Momentin që këthejnë kurizin, i delo azi. Në brava. Vjen vetë, e vërteta të gjenë tyja. Ti kur nuk do të gjesh duke e kërkuar. Pra, nëse je për të, ajo vjen dhe të gjen. Por, mua më deshkoha gjatë. Kur kujtë, unë nuk mund t'i dhe faj, pëse se ke kapë kuptuar, pëse se ke kapër e tjera tjera. Duhet kohë gjatë. Dhe është një provë shumë e fort e mendimit racional. Duhet a thyesh. A kush është ai burë që e pëthyen mendimin e ti racional? A i matë mburët. Kush është a i që i thot gjithë letrave të shkollës dhe jetës që ka bërë? Mirë pashë. Haqënet, se s'bën asë një lekë. Se ka përgjënë vetën asë kush do të. Po, pra. Kështu që kjo duhet të dvi. Edhe budës, për shumë, që u bë budit i zgjuar, u zgjuaj, u e kapë. Nuk është se u bëj mënqur. Zotë është i zgjuar, nuk është i mënqur. Se mendoj, mendaj, është njëta fjallë, mëndja ndanë, nuk unifikon. Edhe ati i thamë Budau, përndaj me të Buda. Bëri dalimin e imi, disë kësaj bota dhe asaj, Arahat, Nirvana, Fahi Gjbana, ishte kota e Gjbana, këta tjilë. Në këtë liber, unë e kam përmledhur gjithë, kam përmledhur gjithë bisedat e mija, pra fërsisht, dhe më thamë, se bisedat ishin të ndryshme, në mënyrën më të thjeshtë mundshme, ose në një mënyrën që kushdo mund të bisedoj me Petron. Nuk kam ndryshuar asgjë, as nga leksiku i përdorur ti, nga shprejet e ti, nga mënyrën atë folur. Pra, në mënyrën më të thjeshtë, sepse jam i sigurt dhe në këtë kohë të gjatë pritje se dikush të dilte të fliste për të, u sigurove se nuk munden tre veprat e mëdha të Petër, një vepr është ajo, po tre librat e mëdhej, që roli mesianik, aforizmat, dhe sanskritishtë e tje, do mundet të kapë dhe të interpretoj njëri. Atërë nëzora variantin më të thjeshtë, më të mundëshëm, se ndoshta e kapit. Vjerë një moment që atë që ke do të anëzjerësh, nuk e mba mdojtë. Dhe, falas të është dënë, falas i e pëthoshtë, duhet dhënë, nuk mbahet. Për mes këti libri, kupton të vërtetat e gjeniut Petrozhein, mund të quajmë gjeni, sepse... Jo, aji është mbi gjeni, sepse aji ka kapur atë që asë një dherim sot nuk ka arritur.
Të gjithë shkencat e kërkojnë. Kanë dashur të bëjnë edhe një gjuhë të përbashkët, Esperanto e quajtur. Mblodhën fjalë bukra, nuk e arrin dot. E tëra ose e vërteta kur nuk arrihet duke mbledhur të gjithë copat e botës. Është gjithmonë më e madhe. Dhe e tëra ose e vërteta ose gjuha kozmike e quajnë. Gjuha e përbashkët, kupton, që bashkon të gjithë shkencat, të gjithë mendimin shkencor, të gjithë botët, është algoritmi simbolik. Gjuha e Zotit, Zoti i përbashkon, simboli i përbashkon, i unifikon të gjithë. Gjithë janë bitë e ti. Unë i falenderoj, doktor, i falenderoj që ishit sot në këtë mbrëmje, në këtë emision, na shpjeguat gjithçka për algoritmin simbolik dhe si duhet të kuptojmë atë, por ne sapo kemi filluar të gërvishim pak atë botën dhe botë kuptimin tonë, kështu që kush kupton, kuptoj, kush nuk ka kuptuar mund ta ndjekë këtë emision për herë të dytë, të tretë, sepse është vërtet që edhe mua do më duhet ta rindjek përsëri. Është një diçka që është shumë e madhe. Për te emisione, dashur miq, që them me sinqeritet të madh, nuk ka lidhje thjesht se ne po bëjmë një emision këtu, por ky është një leksion mbi botë kuptimin, një leksion i vërtet që i madhi Petrozhei për fatin ton ja ka lënë doktor Kastriot. Ua ka lënë të tërëve, domethënë unë mora pjesën time. Doktor Kastrioti vjen dhe ne na i thot dhe na shpjegon kështu. Nuk dim si të falenderojmë doktor për këtë mundimin tuaj që ka ardhur këtu në Gjirokastër dhe na ke shpjeguar. Erdha me qejf. Shpresojmë të të kemi përsëri për të shpjeguar edhe të tjera. Po ndoshta. Asnjëherë do të jetë mbyllur dera për ty. Kur nuk themi kurë. Kështu që nuk më gjelë tjetër veç se t'ju falenderoj, të falenderoj dhe ju dashurmi që na ndoqët, do të jemi përsëri në herë të ardhshme me emisione të tjera të ngjashme. Faleminderit dhe mirupafshim.